Përshëndetje e fëmijë të dashur, unë jam Fitore Goroni, Regjipi, e ligjeroj lëndën e matematikës për klasën e 9. Njësia mësimore e radhës do të jetë mbledhja dhe zbritja e vektorëve, ku rezultatet në fund të orës duhet t'i kemi të përkufizojmë mbledhjen dhe zbritjen e vektorëve, dallon mbledhjen dhe zbritjen e vektorëve, mbledh dhe zbret vektorët me anë të konstruktimit. Pra i kemi 3 rezultate. Kjo njësi është tipi i orës e zhvillim, mjetet mësimore, ne duhet të bazohemi në librat, bazë dhe librin e detyrave për klasën e 9, që është matematika, faqe 89-90 dhe faqe në librin e detyrave është 40-41. Mjetet të cilat janë të nevojshme për këtë orë janë fletoria, lapsi, komposi dhe trekënshat. Ne sot do të flasim për mbledhjen dhe zbritjen e vektorëve. Në këtë slajd e kemi vetëm mbledhjen e vektorëve. Ç'është mbledhja e vektorëve? Nëse kemi dy vektorë A dhe B, shuma e vektorëve A dhe B quhet vektori C, që është me fillim në vektorin A dhe përputhet me fundin e vektorit B. Kurse shënohet C barabart A plus B. Pra kjo është mbledhja. Që ta ilustrojmë më mirë, unë kam përgatitur edhe me anë të një programi që është i veçantë, besoj që juve do t'ju ndihmoj, nëse keni me paraqit. Pra do të shkojmë ashtu si kemi punu. Pra po e shifni, kemi dy vektor, A dhe B. Në për këta dy vektor tërheqin drejcat paralele. Dhe nëse kërkohet të gjendet vektori A plus B, atëherë caktojmë një pikë kudo në rafsh, tërheqim një drejcë paralele me vektorin A. Pastaj bartim vektorin A me anë të komposit, marrim komposin e masim qatësin e segment e vektorit A dhe bartim, pra ja ku shihet këtu që do të na del deri në atë pikë. Pasi që bartim vektorin A, në për fundin e vektorit A, tërheqim drejcën tjetër, që është drejca paralele me drejcën e vektorit B, po ashtu, edhe në këtë rast, ne bartim vektorin B, gjatësin e ti, bashkojmë fillimin e vektorit A me fundin e vektorit B, dhe që kjo distanca këto është vektori A plus B, që për ilustrim i ka marrë edhe me ngjyra të njëjta, si kurse vektori që është ashtu edhe A plus B, pra shuma. Kalojmë tani tek slajdi tjetër. Pra e kemi zbritjen e vektorit B. Çka nën kuptojmë zbritjen e vektorit B? Le të jetë dy vektor, pra i kemi dy vektor A dhe B. Zbritja e këtyre dy vektorve, duke ditur në orën e mëhershme që vektori B është dhe i kundërt i vektorit B është minus B, atëherë bartim në anën e kundërt. Pra, dy vektor, nëse kanë kohje të kundërt, kanë intensitet dhe drejtim të njëjtë, ata quhen vektor të kundërt. Realisht, vektori i kundërt i vektorit B quhet vektori C, i cili fillimi të cilit përputhet me vektorin A, kurse fundi me fundin e vektorit minus B, që shënojmë C barabart A minus B. Pra, edhe në këtë rast, ne do të shkojmë me anë të këti ilustrimi që e patëm, duke ditur se këtu mund të krijohet një paralelogram, pra, tani, vektori B e kemi dhe i kundërt i vektorit B është vektori minus B, atëherë bashkojmë fillimin e vektorit A me fundin e vektorit minus B, që është realisht vektori A minus B. Nëse ne i kemi këtu një paralelogram, që është kongruent me paralelogramin tjetër, dhe shifni që këto dy paralelograme janë kongruente, dhe diagonalja e gjatë është
dënishi, që shprehet me A plus B, kurse diagonalja tjetër është D2-shi, që shprehet me A minus B. Dhe kjo është sa I përket mbledhjes së dy vektorëve. Kalojmë tani në slajdin e rrobës. Pra, ku e kemi? Për kufizimi I till I shumës dhe I diferencës e dy vektorve shprejt të ashtu quajtur në regullen e paralelogramit. Pra, kjo ishte regula e paralelogramit. Vazhdojmë me një detyr, në disa veti. Pra, për mbledhjen e vektorve vlenë këto veti. A plus B është e barabart me B plus A, që quhet vetia komutative. Si kurse edhe tek numrat natyror, edhe tek vektort vlen e njëjta rregull. Pra vlen ligji komutativ. Po ashtu vlen edhe ligji I shoqërimit apo ligji asociativ, që është A plus B plus C, vlen që A-ja plus B plus C, që është vetia asociative. Kemi edhe elementin 0. Elementi 0 është 0 vektori, që nëse ne I shtojmë një vektori të qëfar doshëm mbetet I pandryshuar, dhe ky quhet elementi 0. Po ashtu, edhe dy vektor që kanë kohje të kundërt, është I barabart me vektorin 0, dhe quhet elementi I kundërt. Shembulli ne. Janë dhënë vektorët A dhe B, të gjendet A plus B, që vektori A është I kundërt me vektorin B. Dhe, nëse ne marim vektorin A e bartim në një drejtë paralele me drejtimin apo me drejtimin apo me drejtën e vektorit A, bartim vektorin A, po ashtu edhe vektorin B në mënyrë që ne ti mledhim dhe ja ku po shifet këtu që AB vektori plus CD vektori, nëse ne I mbledhim këto të dyjat, atëre pika A përputhet me pikën D dhe pika B përputhet me pikën C. Themi që AB-ja është e barabart me minus CD. Ose A-ja është e barabart me minus B. Atëre, vektori A plus vektori CD është e barabart me 0. Pra, A vektor plus B vektor është e barabart me 0. Shembullin e dytë. Janë dhënë tre vektor. Këta tre vektor nëse I mbledhim, fitojmë këtë formë, këtë pamje. Edhe këtu do të shkojmë me anë të vektorit që do të paraqesim me anë të tre vektorve. Pra I kemi tre vektor A, B dhe C. Të gjindet A plus B minus C. Pra, si kurse orën e kalum, si në pjesën e më hershme, ashtu edhe tani, tërheqim drejtën paralele me vektorin A, bartim vektorin A me anë të komposit, mundësisht, mundemi edhe me matjen e gjatësisë që mund të shërbim edhe vizoren, por më saksisht është me kompas. Masim vektorin A e bartim në përfundin e vektorit A, paraqesim vektorin drejtimin e vektorit B, pastaj masim vektorin B. Në përfundin e vektorit B, pra që është kjo pika këtu, tërheqim një drejtës paralele që është me vektorin C. Dhe tani, fundin e vektorit B e lidhim me gjatësin e vektorit C, pra kjo është gjatësia reale e vektorit C, pasi që kërkohet të jetë minus C, ne e kthejmë në anën e kundërt dhe kjo bëhet me anë të një harku apo me anë të komposim. Masim distancën sa është e C-s, e kthejmë në anën e kundërt dhe këtu e orientojmë vektorin në kohën e kundërt që fitojmë ne minus C. Bashkimi I fundit të vektorit C dhe fillimit të vektorit bashkimi I fundit të vektorit C dhe fillimin e vektorit A, duke orientu ka fundi I vektorit C, është vektori A plus B minus C.
Ne kemi mundësi edhe të kemi 4 vektor, është shambulli këtu, që ne mund të shofim, edhe këtë paraqitje e keni këtu, pra po shive që janë 4 vektor, i mbledhim dhe janë pri këtyre 4 vektorve, i kemi vektori A, që është paralel me vektorin A, vektori B është paralel me vektorin B, por kërkohet që të jetë minus B vektori, atëherë barti me anë të kompasit në anën tjetër, e orientojmë kah minus B-ja, dhe paraqesim këtu është ajo pika e fundit e vektorit minus B, në fund të bashkojmë me vektorin C, që kjo drejtës është paralele me drejtimin e vektorit C, njëjtë vazhdojmë edhe në këtë formë, tek vektori minus D, ju po e shifni që minus D-ja është në pjesën e sipërme, dhe pasi që është minus D, duhet të kaloj në anën e kundërt, në kohjen e kundërt, dhe është minus D. Vektori A minus B plus C minus D është intensiteti që është shprehur me ngjyrë të zezë. Detyrë shtëpie, i keni këto, përkufizojmë mbledhjen, çfarë kushte duhet të plotësojnë, kemi në librin e matematikës detyrat të zgjedhura faqe 20-21, detyra ne i merrni si shembull an, bën, cën, dën dhe en. Ju uroj suksese.